Luar mbledhja e përbashkët e dy qeverive e menduar që do të mbahej sot në Gjakov. Kryeministri i Shqipërisë Edi Rama tha se i ka kërkuar homologut të tij kosovar Albin Kurti që të ndryshohet formati i mbledhjes së dy qeverive që është menduar se do të zhvillohej sot në Gjakov, por ai nuk e ka pranuar. Ndërkohë nga qeveria e Kosovës thanë se kjo është hera e parë që një mbledhje përbashkët anullohet në mënyrë të njëanshme. E kam informuar kryeministrin Kurti se në kushtet e agravimit të marrëdhënieve të Kosovës me Krejtë Bashkësinë Euroatlantike, ky takim nuk mund të mbahet në formatin e parashikuar, tha kryeministri Edi Rama gjatë një konference të jashtëzakonshme të mbajtur mbrëmë për mediat. Pasi kam folur pas dite me shefin e diplomacisë europiane Josep Borrell, i kam kërkuar Albin Kurtit për të takuar gjatë ditës së sotme në Gjakov në një format më të ngushtë përkatësisht me ministrat e jashtëm dhe ata të mbrojtjes për të diskutuar lidhur me situatën e krijuar e cila po e çan në mënyrë dramatike Kosovën me Bashkësinë Euroatlantike në një pikë të paimagjinueshme ku kjo e fundit ka vënë gishtin faktikisht në butonin që do të vërë në lëvizje planin e sankcioneve ndaj shtetit që e ka krijuar vetë, tha zoti Rama. Kryeministri i Shqipërisë tha se ndjen keqardhje që nuk gjeti dakordsi me kryeministrin Kurti për një ndryshim të formatit. Rama tha se homologu i tij kosovar kishte kërkuar që mbledhja të bëhej normalisht e më pas të diskutonin për situatën e krijuar në veriun e Kosovës.